se po këtë vetë kompani të lidhura me Veselinovicin dhe Rajdojqicin veprojnë sikur i përkosin e regjimit. Me shumë se vetë kompani të ndryshme, ndërtimi, betoni, gërthyës, ndërtus shtyllave elektrike, e çka të tjetër, janë të lidhura me Zvonko Veselinovicin dhe Milan Rajdojqic, biznesmen kontravers nga Kosova, ndaj të cilave thesari amerikan ka vendosur sanksione gati 2 vite më parë. Këto kompani, përveç operimit të cilin e bojnë Serbi, e bojnë edhe në Kosovë. Gazeta Serbe Novas tregon se të paktën 5 kompani drejtohen në emër të tyre direkt, pra kompania tyre më e madhe Inkop, ndërsa të paktën po aq kompani janë lidhur në mënyrë të drejt për drejt ose tërthorazi me ta. Veselinovic dhe Rajdojqic janë të lidhur me vepra të ndryshme kriminale, nga trafiku i drogës, përmes përfshirjes në vrasjen e Oliver Ivanovic, deri të nxjerrja e paligjshme e Zhavorit, dhe nuk dihet nëse ata janë dënuar ndonjëherë për këto të cilat i kanë bërë. Si nënkryetari i listës serbe, Rajdojqic është drejt për drejt i përfshirë në politikë, ndërsa Veselinovic u përfol se ka financuar fushatën e Aleksandar Vučićit, partisë e Aleksandar Vučić. Mirë po Vučić vazhdimisht ka mohuar se ka lidhje direkte me të, duke thënë se ata nuk kanë dëgjuar kur me njëri tjetrin dhe se janë po dyherë në Kosovë. Me gjithatë, kompanite Veselinovicit dhe Rajdojqicit funksionojnë si kur të ishin të partisë në pushtet, të partisë Vučićit, si pas një hulumtimit të me hershëm në të përjafshme nin, në Serbi, suksesit i tyre në biznes është aq i madh sa aq ata ja kaluan edhe kompanive të Miroslav Miskovic. Miskovic është një biznesmen serbi cili njihet për kompani të mëdha të cilat operojnë në shtetin e Serbisë. Të paktën 5 kompani janë në përndësit të drejt për drejt tyre. Në veçanti, në emër të tyre është kompania Inkop nga Qupria, për mes të cilës kanë hyrë në botën e biznesit legal. Deri më herët kanë qenë në botën e biznesit ilegal, kur janë përfshirë në trafikim të armë, narkotikve edhe çka do tjetër, ndërsa kur e kanë themeluar këtë kompani, ja kanë nisë me marrë tendera në mënyrë zyrtare, edhe pse më herët i kanë marrë për mes mënyrave ilegale. Ndërsa aksion ka edhe Zarko Veselinovic, vellaj i Zvonkos, i cili po ashtu është nën sanksionet amerikane. Inkop ka qenë e angazhuar si kompani në projekte të mëdha shtetërore, në disa raste zakonisht si nën kontraktor. Në atë rol, ajo kompani u gjend në ndërtimin e korridorit 19 dhe rrugëve të tjera në Serbi. Kjo kompani është pronë e 4 kompanive të tjera, në mesin e tyre është edhe betonierka Aleksinaç. Betonierka, për ata që se din, betonierka Aleksinaç është një prej betonierkave më të mëdhaja të cilat operojnë në Serbi dhe në disa vendet e tjera të Ballkanit, madje kjo betonierkë ka shtruar disa rrugë të Kosovës, e cila është blerë nga Rajdojqic dhe Veselinovic në shtator të vitit 2019. Si që ka shkruar me parë nin, ajo kompani nuk ka pasur të ardhura me vitet e tëra, vetëm për të ringjallur fjalë për fjalë brenda natës, edhe për vetëm 3 muaj ka regjistruar fitime prej 19 milion denar. Serb. Veç të akshyrim se janë 19 denar. 19 milion denar, serb për i bi kanë rrët dikun 1 milion euro. Në listën e kompanive Inkop, të dyshës nga të cilët në Serbi njihen si dyshja nga Kosova, janë Dolly Bell dhe Novi Pazar Put, si dhe Velmar Trans Plus. Përveç kësaj të fundit, të gjitha kompanitë tjera të listuarat e Rajdojqicit dhe Veselinovicit janë në listën e zezë të SBA-ve. Në prëndësit të tyre ka qenë dhe kompania Putna Izgradnja Novi Pazar dhe e cila është nga Zubin Potoku, e cila në ndërko është likuiduar. Po ashtu kompania Qivja Commerce, e cila po ashtu është në nënsakcionat e shtetet të bashkuarat Amerikës, është fshirë nga regjistri i agjensisë e regjistrimeve ekonomike në Serbi.
me Veselinovicin janë të lidhur edhe dy kompanitë tjera. SZTR Prisma BI dhe Ferrari Shoqëria për Shërbimet dhe Tregtimin e Automjeteve të Përdorura Shoqëria Aksionare, të cilat Ministria e Financave Serbe konstatoi se ishte nën kontrollin e saj. Në anë tjetër, sipas vlerësimeve të tyre, nën kontrollin e vëllait të tij, Zarko, janë edhe tri kompani të tjera. Zarko Veselinovic BI dhe STR Kristal me selinë në Kosovë dhe Nautica Center me qendër në Kroaci. Megjithatë, kjo nuk është e gjitha. Bashkëshortja e Zvonkos, Liljana Bozovic, është bashkëpronore e kompanisë Bioorganika Beograd dhe ka pasur pjesë në kompaninë Store Energy nga Krugojevaci, e cila është në bashkëpronësi të kumbarit të Vučićit Nikola Petrović. Duke gjykuar nga të dhënat nga APR-ja, Agjencia për Biznes në Serbi, aja transformoi ose shiti pjesën e saj të pronësisë tek Petrović, e cili tani zotron 60% të kompanisë. A pishoni një lidhje ato? Të kompanisë. Po ashtu një pjesë të kompanisë Granit Peshqar nga Ljugu ishte në pronësinë të Veselinovićit dhe Petrovićit, por tani gjithçka menaxhohet nga Lazarevaci. Veselinovic dhe Rajdoqish nuk ishin të njohur për publikun e gjerë derisa u bë ditur se ata ishin në listën e të dyshuarve për vrasjen e politikanit serb në Kosovë Oliver Ivanović. Në fund të vitit të kaluar, SBA vendosi sankcione ndaj tyre duke deklaruar se i përkasin rrjeteve korruptive të lidhura me krimin e organizuar ndërkombëtar.